Zoran Poposki është njërë nga 4 kandidatët potencial për president të Macedonisë të cilët reguan ambicje, edhe pse në opinion nuk janë të një uremra të favoritëve, Poposki kandidimin e të cilët e përgaditi opcioni qytetanë për Macedoni, thotë se nuk do të luaj rol periferik në këto sjedje, beson së opcioni që ajdhe o që më si partije flasin ka mudosi për bashkim të votuazme. Kjo është opcion që angazhot për bashkëpunim dhe jo për konkurencë të ideve politike, thot Zoran Popuski kandidat potencial për president shteti tjera. Megjithatë politika e jashtme dhe më të mëdha dhe u integrimet dhe çështja e emrit do të jenë pjesë e retorikës para Poposki Popuski dhe OQM nuk përmendin ide për mbështetje të fortë e identitetit. Qëndrimi për mbrojtje të emrit Maqedoni dhe të identitetit Maqedonas as pak nuk është ndonjë qendrim i fortë dhe mendimi i personalit kësaj pyetje nuk ndryshon nga përcaktimet programore të partisë. Do të ishte hipokrizi nëse do të ishte ndryshe, thot Poposki. Më me rëndësi është që të disinfektojmë lëkokat e të nga armiqësia e mjaftueshme dhe të mundohemi të kuptohemi se populli i Maqedonas dhe si dhe gjua janë dy punë të ndryshme. Në të kundërtën se cili do të mbetet i varosur në ndeqet e veta ndërsa marrveshja për fqinësi të mirë do të mbetet iluzion, thot Zoran Poposki, kandidat potencial i jo OQM-s për president shteti.